letër e hapur për kombëtarën shqiptare të futbollit. Të dashur lojtar të kombëtarës shqiptare. Në çdo faqe portalesh dhe në çdo stacion mediatik dëgjojmë dhe lexojmë për ju. Ju lutemi, mos e merrni këtë letër si një kritik të thjeshtë, por si një thirrje të sinqertë dhe të dhimbshme nga zemrat e tifozëve shqiptar, të cilët ju mbështesin pa kushte. Ne meritojmë më shumë nga ju dhe është koha që t'ju pyesim, pse nuk po na jepni atë që meritojmë? Ne, tifozët shqiptar, ju ndjekim me pasion dhe krenari. Kur mbështesim skuadrën tonë kombëtare, nuk e bëjmë vetëm brenda kufive të Shqipërisë. Ne jemi me ju në çdo cep të botës ku luani, duke valvitur flamurit tan të kuqe të zi, duke kënduar dhe duke bërë zhurmë në stadiume të huaja, duke përballuar sfida të shumta vetëm për t'ju parë juve të luani. Megjithatë, përpjekjet tona të pafundme nuk janë shpërblyer sa duhet. Çdo herë që ne shpresojmë, çdo herë që ne besojmë dhe çdo herë që zemrat tona rrahin më fort për ju, jemi përballur me zhgënjime të njëpasnjëshme. E kemi të vështirë të përballojmë çdo humbje, çdo paraqitje të dobët, çdo herë që shohim se potenciali ynë nuk shfrytëzohet siç duhet. A e dini sa herë keni zhgënjur tifozët tuaj? Sa herë kemi dëgjuar justifikime dhe premtime për përmirësime, vetëm për të parë të njëjtat gabime të përsëriten? Është e dhimbshme të dëgjosh fjalë të tilla dhe të shohësh që sakrificat tona për ju nuk reflektohen në fushë. Kthimi në fushë dhe takimi me tifozët duhet të jetë një moment krenarie për të gjithë ne. Por djema, nuk po na jepni atë që duam. Kërkojmë vetëm atë që meritojmë, një skuadër që luan me zemër, që jep gjithçka në çdo ndeshje dhe që reflekton dashurinë dhe përkushtimin që ne, tifozët, ju japim. Na tregoni se jeni të gatshëm të luftoni për ne, për flamurin ton, për historinë dhe krenarinë ton kombëtare. Jepni më të mirën tuaj në çdo ndeshje, në çdo duel, në çdo moment që keni mundësinë të përfaqësoni Shqipërinë. Ne do të vazhdojmë t'ju mbështesim, sepse dashuria jonë për kombëtaren është e pakushtëzuar. Por është koha që edhe ju të na jepni arsye për të vazhduar të besojmë dhe të shpresojmë. Bashkë mund të arrijmë më shumë, por vetëm nëse jemi të bashkuar në përpjekjet tona dhe në qëllimet tona. Me respekt dhe besim në të ardhmen. Një tifoz shqiptar i zhgënjur, por gjithmonë besnik.